atje nuk mund të ashtë. Aji është në sinkron të porosive të Katovicës dhe qaj e thotë sigurimi shtetit. Nuk shkputet do të nga të. Nuk shkputet. Nuk di, aludoj sa kohë që s'ka kur ajo, për të hapë dosje, se mund të ketë pasë dhe vetë karamele në fytë. Fakti që e morën nga në dhjetorët në dhjetës me skaf charter nga Korfuzi dhe e prunë shpinë e Ramadan Karanqës në takimin mes Berishës, Azemajdarit edhe Ramës nuk është e rasishëm. Pra kjo, nga vjen. Kjo dosje pra, që hipotetike, po themi mund të mbaj penga të të bëj këto lëvizje? Që të më thonë mu që së është hipotetike, duhet të kemë vullnet që të bëj një komision parlamentar me çuna dhe goca të ri që nuk i përkasin mazdatinëve të 19-ës, të hapin dosjet realisht. Jo me një komision dosjesh me palaço mrenda me spionë sigurimit vet, atje mrenda. Dhe të mos bëjmë presion një herë dosja i me mosën e cënë, mosën e me ere, ku di unë, ha? Pra, dund t'ja, nuk e hapin, i vetëm i vend ish komunist, që s'ka guxuar kur edhe pozita dhe opozita, edhe PD-u ka qenë shtet, të hap dosjet e sigurimit shtetit. Pse? Të janë të pistë ta që kanë qenë elita vendimarrëse politike. Edhe Rama është pengi tyre se së shërë dhe rasish kur i tha nanot pruna me thajt pa prerna. Pra nuk është rasit t'jesh i biri i deputetit Shkallnurit dhe antari komitetit qëndror i njerit Kristaq Rama i vetëmi që hynë të përtaku familjen popën ambasat i kenit botuar të ekilibrin Afis Bezhanit ish kryetari autoritetit dosjeve një pi Spiros që firmosi për varen e Avzinelës dy prindit më rumë bashkim sovjetik vetit dashuruar pas marxizm-leninizmit, dhe që nuk hapa si fjalë për dosjet, kam bëu një ligj kur ishte Rama atje, që si ishte Berisha me Basha. 30 vota mori ligjim, Rama nuk e votoi dot për të hapë dosjet e plota të sigurimit të shtetit. Pra dërdëllisjet si antikomunist, si revanshist, si rebel, t'ja u shesi atyre që nuk kanë ndonjëri të plot për se si ka funksionuar ajo armat prej 156.000 spionash që ka pas Shqipëria në sigurinë e shtetit. Megjithatë ju thoni që edhe në opozit ka spion të tillë të infiltruar. Në gjithë politikën shqiptare, edhe në parlament sot që flasim janë rreth 30 deputetë edhe në parlament. Nga të gjithë palët, nga të gjitha partitë janë pjesëmarrëse aty. Spionët kanë partinë e tyre, nuk i ndajnë pozitë opozit. Ata njerëz të tredhur që janë veli, kanë shit shpirtin drejtit dhe punojnë me fijet me telekomandë. A janë këta spionë që mbajnë bashkë pozitën dhe opozitën dhe qënë drejtë marveshjeve që ndoshta nuk janë dhe në interesat demokratëve? A e qënë spionët, a e qënë interesat drejtë marveshjeve të tila. Nuk e di, por është një antikap që jemi i vetëmi vend antikomunist, i vetëmi vend ish komunist, që nuk ka guxuar të hapë dosjet e sigurimit të shtetit. E drejtë, por duke parë qëndrimet e Berishës, sidomos kohët e fundit, dhe fjallën e ti që jemi në një situat gati lufte dhe duhet përballemi me këtë Edi Ram. Çfar do të thotë, sepse nuk përputhen marveshjet që bëjnë bashkarisht dhe deklaratat që japin gjithë se cili. E pare gjenja luftës nuk është nacion demokratik, një rubrik formalisht demokratike, pluralistës demokratike si jemi në fakt, janë kundështarë, rival politikë. Lufta është Ukrajina me Rusin, është Izraeli me Gaza me Palestinë, që edhe kaq bajat për të na fyë një arancën, se mirë inteligencët, nuk duhet, se nuk është, nuk jemi 1991 që njëjmë vetëm të veshet, asë 1997 që njëjmë vetëm atë, njërën zë nepe Luka që jep të lajmet. Si çdo shqiptare ka me televizor në gjep. Shkala e informacionit është, çdo pazar i pisë që mund bëhet në cilin do orar natës, dhe në çdo lokal me hanër Tiranës, merret vesh për 3 orë. Kështu që edhe të votosh me Ramën, zgjatin e mandatit të organeve të vettingut. Kur ke kaq kohë 5-6 vjet që thuaj që ata janë motrat, vëllezërit, nipër, mesa, baçanake, kunetët, Partisë Socialiste. Dhe janë zgjat 2 vjet mandat. Edhe të votosh amnistin penale, që përfitoj një grusht njerëzish të nominuar, ose të dakordsuar para prakisht. Edhe të votosh raport në Bankës Shqipërisë pa majtë qëndrim për mikrokredit, sepse gruja e një lagacit me gru në i shefit të spahut, hetusin komunist Arben Kraja, punojnë të këbordi i bankave, bashkë me i flitësirë që ka qenë ke pasërin i parave, i fundrin, njëri, i koqi, edhe të votosh 105 vetat, të votosh disa antarë të amës së bashku të dakordsuar, të votosh nusën e qunit tezës lullë bashës, krastikin, ke kryetare autoritetit, edhe, të vishë të votosh kodin zgjëdhorë me Ramën, pranash nga 8 komisione lëmoshin që t'je prama, 2 komisione e ti marë,
Ti je selektiv në deklaratat për opozit, drejtoreve të Erion Velisi, Gjumë Mëretov, drejtoreve të Qeverisë, u këthen kurrizin, të kryosh komision hetimar për check-upin, edhe mos kryosh për dializën që e ka Klodi, apo për Jani Karathanesi që ka 130 milion euro për laboratorët, të përkrash protestues të Thumanës, edhe mos shikosh se ku qëndron problemi, të flasë për qeverin për plerat dhe mos i bish asaj firme që nuk ka paguajtur tatime, të mos flasin fjalë për bankersit dhe për çdo koncesion tjetër. Pra më mirë opozitë dopt sa një opozitë selektive. Të doptën do ta mëshirojnë gjithë qytetarët dhe thonë hajta ndihmojmë që të bëhet e fortë. Opozita selektive mban erë. Pra sa po ke votuar i marrveshit pjesë për kodin zgjedhor me Ramën, antikushtetuese, që do të arrojë gjykata kushtetuese, tash e thosh që dëmërimi, nuk ka mision tjetër opozita. Nuk është në arritje, nuk është në rufen qjell thot, të lajmërosh protestë. Opozita është në protest non-stop shpirtërisht, fizikisht kur të krijohet mundësia, me atë që është qeveri. Se ndryshe nuk ka humbet rolin e qenit opozit. Ose shkon bashkë qeverisë me të, siç ke qeverisë në 34 vite disa herë. Pra unë dje pyeta në këshillkontar që kjo nuk më rezulton si do të qeveri teknike, edhe teknikisht kur realizohen nga konsensusit, jo nga protestat. Asnjëherë në Shqipëri s'ka patur qeveri teknike në protesta. Qeveri teknike në dhe ishën me Ylli Bufi ka qenë konsensus i dekorcuar me Sali Berishës dhe Fatos Nanës. Qeveri teknike në 97 ka qenë konsensus i gjerë me gjithë forcë politike në presidencë Sali Berishës. Qeveri teknike në 2017, 6 muaj ishte i marveshje ose pazari e Ramës me Bashët. Në cilin rast ka pas Shqipëria qeveri teknike nga revoltët? As me ishte janar, as 14 shtator kur raze Majdari, as në gjdo protest kur ka dalë, as qadrat e Ramës, as qadra janë, as bilbil fryqit e Ramës në parlament që dildin apo në rrugë të luqës për vangjelin e fjerit. Pra, që, kush është mekanizme që të qënë Shqiprinë e qeveri teknike? Nëse s'ka dakorësi nga dyja palet. Në dalë po protestus janë, në drejtë në tyre, PD-ja nuk ka mision tjetër dhe çdo opozitë në gjithë vendet formalisht demokratike për të thirrë më sipas mbështetësit e tyre, antarësinë e saj, nëpërmjet tyre për të vrarë frikën tek pjesa gri. Protesta, megjithëse në Shqipëri s'ka protest, janë tubime para elektorale, as elektorale, se elektorale të shpaloset i program që do të shkojë tek qytetarë dhe bëhet në fushat. Një miting i thirrur dhe i dirigjuar me regji do flasë Hasan Hysein, s'është protest. Protest bëjnë francezë kur djegin Parisin, bëjnë grekët kur djegin Athenën, bëjnë jelek verdhët, bëjnë italianët, bëjnë gjermanët kur ngrenet karburanti, bëjnë rumunët i hedhën deputetët kazon plerave. Hajsh protest. Jo me regji, taralata e lakë natë, hymë një vjetë, e të flasë Hasani Hyseni, i për imarët, i për pustecin, dy për roskovecin, plerave, miting. Dhe pas e shpërndajme. Po, pra, protest është mlef. Dhe në protest, opozita duhet tjetë pranishme. Nëse e hlet vetë protestën, ma më përgjësi për marvajtje protestën. Protestë mirë dhe ishte të kishte qytetari për Shqipëria, s'ka. Edhe oje e qetë, shëgjërat së vetë, oje e fel, legët të pëqetë, nuk kanë. Janë gjitha me karamelën fytë, sepse psa ko që paguën dhe morin fonde, janë të urdhruar nga ta që jabin paratë. E drejtë, kur nisët ndërko grupin e rithemelimit, a ju parashtua një plan cili ishte misioni final? Para, në atë kohë nuk dije që do të vend të kështu situata. Dhe unë nuk kam qenë pjesë e të parëve të grupit, sepse akoma vazhdoja të isha i përjashtuar, e thash dhe dje, nështë ta në të 15 vitet e fundit kam qenë i vetmi, dhe shkaku që kreova subjektin politik, Lëvizja Demokratike Shqiptare, ishte për të qenë një ofertë ndryshë në zgjedhjet e 2021, nga që më kishë përjashtuar,